Shenjta Therese përkujtohet edhe nga Muzeu Historik Kombëtar. Në ambientet e këtij institucioni janë ekspozuar fotografi, mbi 200 tituj studimor, por edhe një dokumentar i realizuar për figurën e saj. Nuk mungon veçanërisht shtypi periodik pas vizitës së saj në Shqipëri në vitin 1989, por edhe materialet e tjera nga mediat e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Bibliografi Mehmet Gëzhili rrëfen artikujt e parë në Shqip për Shenjtën Therese fillimisht në vitet 70 në Kosovë. Shtypi në Kosovë vazhdimisht herë mbas here e ka, sidomos kur ka marrë çmimin Nobel, sepse ajo me të marrë çmimin Nobel ka ardhur në Kroaci, nga Kroacia ka hyrë edhe në Kosovë dhe kanë pritur me të rënderet i takonin një nen, një bish shqiptare, aq më tepër që ishte edhe me origjinë direkte edhe nga Kosova, pavarësisht sepse ajo shkuan në Shkup. Dhe shtypi shqiptar, pasaj shtypi Tiranës, e kanë ndjekur sidomos mbasardhjes saj në vizitën e parë. E kanë ignoruar, e kanë bojkotuar, nuk gjenë shkrime para vizitës e nën Terezë në Shqipëri. Pastaj media e kanë trajtuar me shumë dashuri, me shumë dashamirësi. Për bibliografin njëja me rrugtimin e jetës së Shenjtës Therese që nga lindja deri në vdekje nëpërmjet dëshmive dhe fotografive të dokumentuara, duhet që të bëhet nga të gjithë brezat, ndërsa i propozon që në të ardhmen të ndërtohet një qendër studimore për të. Ajo që është domosdoshme, që duhet ta bëjë shteti shqiptar, duhet ta bëjë në Kosovë, në Maqedoni e në diaspor, ne duhet krijojmë qendrën e studimeve për nën Therese. Kjo do të jetë pasuria kombëtare, është folur diku në 90-ën, është bërë dhe projekti të bësh një muze për nën Therese, edhe sot kam mbetur në ide, në letër, dëshira, por ajo që është domosdoshme, ne do të grumbullojmë gjithçka është shkruar për nën Therese. Dëshmitë nga vizitat e Shenjtës Therese në Shqipëri, në Shqip dhe në Gjuhë Huaja mbyllin si parin e festimeve që janë organizuar në kuadër të 4 vjetorit të shenjtërimit të Gonxhe Bojaxhiut. Ekspozita vazhdon që të qëndrojë hapur në Muzeun Historik Kombëtar.